Propozimi për formimin e asociacionit në kuadër të një plani evropian mes dy vendeve kishte kohë që përmendej, por ekzistencën e tij kurse si ta pranonte kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Pas rrjedhjes në publik të elementeve të planit evropian, edhe kërkesat amerikane e evropiane u bën më të drejtë për drejta në adresë të kryeministrit Kurti. Kreu i ekzekutivit kosovar e pranoi ekzistencën e këtij dokumenti tek më 11 tetor të vitit 2022. Propozimin franko-gjerman Kurti fillimisht e vlerësoi si bazë të mirë, e të cilën e pranoi më 27 shkurt në Bruksel, në takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ajo që ngjalli më së shumti debat në vend ishte përfshirja e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, për të cilën vetëvendosja e kishte kundërshtuar gjatë në opozitë dhe në pushtet. Kurti siguroi se asociacioni nuk do të ndodhë, qoftë vetë në qeveri apo opozitë. Me gjithë presionin ndërkombëtar për Kurtin, asociacioni nuk është në frymën e kushtetutës. Në debatin e orëve të vona të natës në kuvendin e Kosovës, javën parë, Kurti dukshëm i nervozuar me opozitën, tha se zajednica nuk kalon. Zajednica ka kalu këtu në kuvend. Zajednica nuk kalon, zajednica nuk ka kalu në gjykatë, zajednica nuk ka kalu në popull, zajednica nuk kalon asë në kryeministrinë në qeveri. Por në gjarje duket se kanë marrë kthjes tjetër në takimin e Ohrit, ku palët arritën një ujdipa në shkrimi dhe me një aneks zbatimi. Për herë të parë, u përmend tok fjalë shifet menaxhimit të serbëve në Kosovë. Megjithëse Kurti mohoi se bëhet fjalë për veçqeverisje, ai në një intervistë për televizionin publik të mërkurën pranoi se në planin evropian ka asociacion. Ka asociacion, neni 10 thot që të dy palët e konfirmojnë obligimin e tyre për të zbatuar marrëveshjet e kaluara, të cilët ngelen valide dhe të obligueshme. Pikat e para janë për asociacionin komuna me shumicë serbe, është marrëveshja 16, e cila në muajin që vjen i mbush 10 vjet. Gjatë kohës në opozitë, Kurti dhe vetëvendosje e patën kundërshtuar me protesta masive themelimin e asociacionit me motën zajednica nuk kalon. Marrëveshja e parimeve bazë ishte nënshkruar në vitin 2013 me Staçit dhe Daçiçit, por u nënshkruar në vitin 2015 nga ish kryeministri Mustafa. Gjykata kushtetuese kishte gjetur mjavërejtje në marrëveshjen për asociacionin, teksa amerikanët dhe evropianët kërkojnë themelimin sa më të shpejtë të tij.